në 15 breza nuk duhet të asistojnë në drejtimin e këtij vendi. Shqipëria ka djemë dhe vajza që kanë studiuar në Perëndim, ka vitin 90 e këtena, kanë studiuar në Australi, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka profesora, akademik, doktor, inxhinier, jurist, që janë gatshëm të marrin patat e këtij vendi në dorë. Shikoni sot kush e drejton vendin, ose në këto 36 vite kush e drejton vendin. Avokat, ata i kemi parë, po më thoni shesh. Ka ndonjë aty që bind nga sheshi? Njerëzit me banal. Në këtë vend nuk duhet drejtoj asnjë kryeminist mbi 2 mandate, asnjë deputet mbi 2 mandate. Biles duhet hapin dosjet e sigurimit të shtetit, qoftë të sigurimit të para viteve 90 dhe sigurimit pas viteve 90. Çdo njeri që ka qenë, është dhe vazhdon të jetë bashkëpunëtor i shërbimeve sekrete, duhet të flaket nga drejtimi i institucioneve shtetërore, duhet të flaket nga sistemi i drejtësisë, sepse këtu ka djemë dhe vajza të pastër, me rekorde të pastra, që kanë studiuar dhe mbrojnë ka 3 ose 4 gjuhëtuja, që sot me krenari mund thuash që mund të jenë pjesë e stafit për drejtuar këtë vendit. Shko bëj listën e deputetëve të parlamentit sot. Sa gjuhëtuja din? Çfarë shkollash kanë mbaruar dhe ku i kanë mbaruar? Avokat, Shko shiko sot kryetarët e bashkive, ku kanë studiuar. Në shesh. Më thoni nga ata pesë, ka ndonjë në shesh që ju bind në shesh? Më thoni një emër që ju bind atje. Asnjë s'është në shesh. Gjithë ata që i vinë në shesh nga 2 forcat politike janë thjesht hiena për të përfituar nga uragani i rinisë shqiptare. Ata bëjnë gabim nëse një politikan të çdo rangu qoftë, të çdo forcë politike. Ju thoni që hienat kanë kapur sheshin? Jo, vjekesh. Ai politikan që kërkon të aksesoj në lëvizjen e fuqishme të rinisë shqiptare, shkon si hien vetëm për të kapur në sinjal ose për të kapur në vend në uraganin e fuqishëm të rinisë. Ne ata që shkojnë, ata që pretendojnë për të marrë pjesë. S'ka, ata refuzojnë me përbutje. Çdo politikan që ata marrin si qytetar të thjeshtë. Nuk i ndalo kush, se Tirana është gjithë shqiptarëve, por jo në tribuna dhe jo në grupet organizatore për të drejtuar protestën. Protesta nga 1 qershori deri sot është një protestë e një modeste. Pjesa më e madhe që kanë studiuar në Perëndim, e theksoj, kanë studiuar në Perëndim, dhe sot janë të aftë për të marrë drejtimin e shtetit, parlamentin, qeverinë, pushtetin lokal dhe drejtësinë. Rinia, flasim gjithmonë për rinia. Një rini me ideale perëndimore, jo një rini që ka studiuar në lindje, një rini që ka studiuar në Perëndim, vendet e Perëndimit. Atje kanë marrë kulturën perëndimore, ke sa dush me doktoratura, me akademi, me profesora, me nga më ndryshme. Pa janë gatshëm të dalin për zot vendit tonë. O sot o kur, Shqipëria dhe vendi i thret në skenën politike për të marrë fatet e kombit dorë. Të lutem avokat, më thuaj edhe diçka të fundit për rolin e SBA-s të Perëndimit në këtë protestë. Do jetë me sheshin apo do jetë me qeverinë? Nga viti 1991 kur sekretari i shtetit James Baker zbriti në sheshin Skënderbej dhe deri në këtë moment që ne po komunikojmë, partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një partneritet i pastër dhe Shqipëria pa Amerikën nuk do kishte ekzistuar qoftë në 97-ën, qoftë në 91-ën dhe sot. Amerika është partneri më i besueshëm i Shqipërisë dhe shqiptarëve, duke përfshirë edhe partnerët evropianë. Ne po shohim dhe po ndjekim vëmendje, pavarësisht se s'kemi asnjë prononcim të asnjë force shtetërore, qoftë Amerika, qoftë Bashkimi Evropian, por me ata çfarë unë mendoj, ata po vëzhgojnë dhe do jetë në fund që dikush do ta flasë fjalën e vet. Mendoni që Amerika në fund do ta flasë fjalën e vet, do ndërhyjë. Por ka edhe diçka të veçantë. Kjo është një uragan i fuqishëm me një kulturë perëndimore, rini me një demonstrim me kulturë perëndimore. Nuk dalin si forcat politike që kërsasin me Kalashnikov që me 21 janar 2011, që sot janë 4 viktima, dhe askush sot nuk ban përgjegjësi. Askush nuk ban sot përgjegjësi.
nuk dalin me flakon për të djegur dhe për të dëmtuar punojësit e policisë shtetit. I pat shumë bukur. Rinia. Paqësore. Trupes policore duke dhuruar buqeta me lule. A ka më bukur se kjo? Kjo i nxjet një proteste në Francë, në Angli, në Gjermani apo në Washington. Kjo është një protest model si shqiptarët, sidomos mosha jonë tani, që jemi larg politikës dhe e kemi kaluar standardin e politikës, kemi kaluar, si thuishti ato vitet për qenë pjesë mbështetjes dhe dhënies kontributit në këtë shtet. Ne do ta kujtojmë me shumë nostalgji edhe brezët e arshëm këtë uragan të fuqishëm të rinisë, një uragan model që vlen për të marrë shembull. I bëj thirrje çdo të riu shqiptar dhe tre shqiptare, kudo që ndodhet anë kanë botë, me çfarë mundësi ka, nëpërmjet mediave, nëpërmjet shtypit, nëpërmjet rrjeteve sociale, duke marrë pjesë fizikisht, ta mbështesin këtë uragan të fuqishëm, ose do kur Shqipëria i kërkon në skenën politike të saj. Avokat, faleminderit për mendimet tuaja që ndat me publikun tonë. Faleminderit nga ana juaj.